3 milion euro është dëmi i shkaktuar shtetit nga skema mashtrimit e ngritur nga një grupë persona shpër mes abuzimeve me etatimin bivleren e shtuar. Baza e tyre e mashtrimeve ishte shtirë në tre qytete, Elbasan, Durës dhe Tiran, dërsa u zbulua nga hetimet e prokurorisë Elbasanit, të mërkurën me urder të prokurorisë e cila prej gati 6 muesh, hetoj me metoda speciale për fshirë përgjimin e personave të dyshuar, u firmosën 7 urder areste dhe pjesa me madhe janë ekzekutuar. Në pranga kanë rënë shtetasit Adnant Andreu Progrin, Nezir Beqiri, Erion Satka, Saimir Gjafa, Julian Kalo, të pest banuës në Tiran, Tejdi Doraci, banuës në Durës dhe shtetasi italian Aldo Macarela. Ekzekutimi urdre arreseve është bërë nga policia e Tiranës dhe ajo e Durësit, për shkak të vendbanimeve të personave në kërkim. Burime të prokurorisë e Elbasan i thanë report të se personat e përfshinë në këta aktivitet kriminal, pas i gjenin bizneset të ndryshme një pjeset të cilve i kryonin vetëm si emër pa egzistua në realitet, kryonin prerje të faturave fiktive, duke i shkaktuar dëm të konsideruashëm shtetit. Nga përfitimet e rimbursimit, personat i përfshinë në skemen mashtruese akuzohan për veprat penale e fsheja të ardurave dhe krimi skemave mashtruese lidhur me tatimin bivlire në shtuar. Hetu si të shojnë se ka edhe personat të tjerë të përfshirë, të cilët po verifikohen ndërko që dëshmitet arrestuarve, pritet i apin njëndim të konsideruash me hetuazve, për të shkuar drejt shkatërimit të plot të kësaj skeme.